No worries. Congrats. Of course, Thank you. Always Thank the photos, videos, and It's too much celebration right now. Celebration, of course, because you earned it. Kenny, you came back in December and you won two trophies with Trepça. You brought your maturity, your experience, and the stability in the game. Your experience with Trepça in Kosovo basketball, considering the fact that you are very experienced player who played, I can call you a globetrotter. Yes, definitely a globetrotter. It's a great experience. I think I have an amazing coach, and he's coached also in Turkey, so it's a big league. And so it was an easy adjustment for me, and especially his system is something I've never played in, but he's such a good coach, it's easy to follow. And Trepça, the organization, is great for me. Okay. What about Europe and next year? Are you staying? I hope so. I mean, we're still talking about it. I hope so, because they have the FIBA Cup or the Champions League, so it will be a fun experience. Okay. Congrats. Thank you. Thank you. Pra, ishte ky Kenny Hasbrook dhe skuadra e Trepçës tani është duke u ngutur që të udhtoj të kthehet mbrapa në Mitrovic, ku i tërë qyteti së bashku me Torcidën po i presin për të kremtuar titullin e tretë rresht kampionit të Kosovës, 3-peat, për ndryshe është ky titulli i 7 i kampionit të Kosovës në basketbollin e pavarur kosovar për Trepçën dhe trofeu i 21 për Mikaelet Mushiqin, i 16 për Drilonin, i 18 i 14 për Adis Beqiragishin, pra një edicion i suksesshëm i basketbollit kosovar përfundoi sonte në Sezai Surroi. Ishte ky definitivisht një prej edicioneve më të bukura, por definitivisht më i paparashikueshmi dhe më dramatiku, dhe ajo që është më e bukura, skuadrat tashmë, shumica e skuadrave kanë filluar përgatitjet për edicionin e radhës. Adhurues të basketbollit, nga unë Agon Femiu, ekipi realizues i Oksigjenit, çka me thonë tjetër veç se ju falemnderit për vëmendje, ishte kënaqësi që të kemi edhe një edicion fantastik basketbollistik të elitës së basketbollit ton Pro Credit Superligës. Gjithsesi, qëndroni edhe më tutje me adresën numër 1 të sportit në Shqiptari, Art Motion. Për sivjet, tung.